koncert në Francë, ku është bërtitur që ka bombë dhe ju keni vjuar të mbani koncertin, grupi shqiptar. Po, është po, kështu është e vërtet. Jo, na than, erdhi ai i sigurimi që na shoqëronte, se ishe në kone monizmit ajo, dhe stop, tha, koncerti nuk do bëhet. Ne nuk hiqim dorë, mbaj mend Besim Zekthin, kishe dhe gruan e ti, sa dijen, edhe mbaj mend që i than, të pak në tiki njëri nga juve, as gruaja, as buri nuk iku nga skena. Dhe ne nuk lëvizim nga skena, nuk u larguam. Pastaj erdhi ambasadori jon dhe ai vetëm me ambasadorin u detyruam të dalim jashtë, u bë kontroll. Në fakt ajo ishte gjë e rem, nuk ishte e vërtetë, po kjo u bë për të sabotuar koncertin. Dhe pastaj kur dolëm jashtë, u futëm brenda më një herë, verifikoi shumë mirë shteti francez dhe koncerti pastaj u bë nami në koncert. Me kishe shumë shqiptar, edhe francez kishte, me flamurin shqiptar në sallë, duke broritu për Shqipërinë, e imagjinoni çfarë emocionesh, çfarë kemi përjetuar ne dhe aty, do me thonë, kur pam shqiptarët në skenë, na duke si kur ishim në mëmëdheun tonë, aqë shumë na emocionuan shqiptarët. E të mendosh që keni qenë jashtë vendit, ndoshta përshtypja për figurën e Shqipërisë ka qenë tjetër. Nuk e njihnin. Domethënë, nuk e njihnin ku si ka muzikë të artistë më dhënë. Nga një vend i vogël. Mbaj mend kur dilte Besim Zekthi në skenë me ato sytë e tij, o Zot. Ai e hipnotizonte publikun. Tamam është. Edhe kur dilte Rreze Dielli, Vaçezela, kur dilim ne me këngë polifonike, kur dilte Fikret e Kapaj, Sabajet e Vishja me Jarre Çkodrane. Gjithë këto këngëtar ishte them gjithë magniteshin edhe thoshin ku bie Albania edhe ne i tregonim hartën bie këtu sepse Shqipërinë dhe Greqinë e kishin bërë një dhe nuk ekzistonte Shqipëria fare edhe ne i thoshim këtu Shqipëria Albania sa mirë e keni prezantuar me dinjë